I lindur dhe i rritur në një familje artistësh me baban piktor dhe nënën pianiste, ëndra e vetme e Vasilaq Kolevicës ka qenë vetëm një të bëhej piktor. Kishit të ndodhte ndryshe në qofse lindesh në një ambient artistësh, s'ka si të ndodhë ndryshe të mos bësh artist. Është vetë rruga që të qonë atje. Sa po përfundoj klasën e 8 me një duzin vizatimesh dhe grafikash, shkon për të konkuruar në liceun artistik Jordan Misja. Fillimisht ju tha se kishte fituar, por kur bërrit lista emërore në Korçë, emri i tij ishte fshirë dhe për studime shkoi diku tjetër. Detyrova u regjistrova në liceun këtu të mbrëmjes, në Korçë. Vazhdova me atë part-time si që ishte atyre, part-time do lafi të shi. Vazhdova atje, mbarova liceun, desha të shkojnë në shkollë të lartë, edhe ajo që një kalvari madhë, një vështirësi e madhe, nuk mund të ndish një shkollë në lartë. Kërkova, se atere beshin, mbusheshin ca formularë në këto komitetet ekzekutive që në atire në atë kohë, edhe që në seksionet e arsimit, seksionet e kësajt, asajt e lartit e kulturës. Vajta në seksion të artësimit të trish një formularin që duhesh e mbushur për të fituar konkursin, për të vajtur në konkurin. Ati që e një zotri burës, e të the mundës që e aju, që i kujti e ti më tha mua, e filanit, e të shumë. Që e filanit, e qarë do t'i, do shkollë t'ia. Shkore që rohë, më tha mua. Të me ndohet të ashtë një djaliri, 18, 19 vjetë, me ideale, të të pritet në këtë mënyrë. I ka unë vazhdova, fati ti më dhanë një fletë pune të punoj janë poqeri, me gjithë se nuk për të qente mua. Nuk e kisha me dëshirë të merresha me baltën në poqeri. Vasit, si që njohin të gjithë, ëndrat ju kthyen për mbys, fillimisht me burgosjen e tatit, madje jo njëherë, por dy dhe më pas të nënës, ja pren përfundimisht rrugën e arsimit artistik. E arrestuan në familje, në shpi, me bizhame e kanë marrë në burgë. Bërë dy erë nga 3-4 vjetë, të dy erë të njëta gjë, dhe akuzaj që qeshara, kemi vajtur bashkë me babane, kemi marrë atë vendimin e gjukatës në Tiranë, atyre ku dollën për dëshmin e penalitetit, edhe atje të ueshe bashkëpunim me titistët Jugoslavë për të rrezuar sistemin komunist, tentativa ratisje, armën bajtje pa leje, kur unë isha në moshën 6 vjeçare, kanë arrestuar mamanë. E mamaja fliste greqisht, kishte nënën e saj greke, ishte lindur në Greqi, me origjinë greke. E nuk i marrdhënit me shtetin grek në atë kohë që në të tendosura. Në moshë të vogël fillon të punoj, duke parë prirjet e të birit, i ati ndërmjetëson që i birit të punoj me mjeshtrat e kohës të punimit të baltës dhe qeramikës. Këtu fillon një rrugëtim i ri për Vasin që me kalimin e viteve ai nuk e pa punën me baltën dhe qeramikën jo vetëm si profesion, por edhe si art. Mirë po baj që e larkëpamës. Më fliste gjithë njëtë, shiko se në qofse do të bësh artist, mund të bësh me çardo, edhe me baltë, dhe me ekur, dhe me gurë, dhe me drurë, me çardo materiali bësh artist. Kështu që veri rëndësie dhe puno. Filova që atyre bënja nga do një objekt të vogël, nga do një stomë të vogël, nga do një bardak të vogël, dhe mundoshe të bënja artistike sa më shumë. Po fati që punova me disa mjeshtër të vjetër që vini nga fshati Bradvicës, o të fshati Bradvicës një familje a dy kanë betur atje, po ishte një fshat që kishte traditë këtë profesion. Vasilaq Kolevica, në rrugën e ti artistike të regon më së miri nëse nuk heq dorë nga ëndra dhe pasioni, vjen qasti që të gjitha bën realitet. Pas vitit 1990 i hapi një galeri arti të qeramikës, ndër më të mëdhat në vënd, më pas dhe fabrikën e artë qeramikës. Jam dashuruar më me baltën, ta shi të më marrë zhjak në damarët më del baltë. Gjurëm të artit të ti ka edhe në skulpturë. Në qëse do të mendosht të jetosh me artin e shte vështirë. E shumë e vështirë, është jashtë zakonisht e vështirë, sepse fusha e artit, sidomos arti i qeramikës, është një lloj arti që
nuk ka yrë në edukatën e familjeve tona. Me një bashkëpunime, skulptorin Sadik Spahia u realizua fasada e teatrit Anton Zakoçajupi, si dhe busti i njohur si Teto Olga, i frymzuar nga roli i Violeta Manushit tek zonja nga qyteti, i vendosur në tushëmisht të Pogradecit.